Nesër nis edicioni 9 i festivalit Tingujt e Flautit dhe për nga treguar pak më shumë për edicionin e 9 dhe për koncertet të cilat do të zhvillohen gjatë këtij viti, ne kemi ftuar në studio Libur Njupollin, kompozitor, pianist dhe koordinatori i festivalit, gjithashtu edhe Natali Mari, dirigjente e koncertit që do të mbahet nesër në kuadër të festivalit, apo koncertit që do të hap festivalin, apo jo, Libur? Po, këtë edicion kemi disa risi, po të njëjtën kohë kemi edhe disa figura që i njohim, dhe më thonë prej ma herët pikrisht zonjën Natali, e cila ka qenë edhe ma herët si eftuar për disa muaj, ka qëndru në Kosovë dhe e ka dirigju, dhe më thonë, Filharmonin e Kosovës, kështu që në këtë rast e kemi këtu për me dirigju një program 3, për me dirigju disa vepra që janë kryesisht klasike dhe romantike, edhe për me bo një premier të retë një veprës. Të njëjtën kohë kemi edhe risin, do me thonë, që është flautisti Bülent Evçi nga Turqia, një flautist me renome dhe me një tingull shumë specifik, të përmendur në bile prej njërit për flautistëve më të mëdhej në botë, James Galloway, që e cekë, do me thonë që ky flautist është një ndër më të mirë në general, kështu që e kemi një laramani. Në kuadër të veprës së re luan edhe Ermira, që është drejtoresha e festivalit, në njëjtën kohë është edhe kavallisti e instrumentisti i njohur folklorik Shaqir Hoti. Një kombinim interesant. Po, me orkestër, dhe me thonë, ka disa gjana të reja. Good morning, I thought bonjour. Bonjour. Bonjour, Miss Nathalie, and welcome. Merci beaucoup. Libuni do të na ndihmoj me përkthim. Libur, përmendi pak më herët se Nathalie veç tashmë është adaptuar, të themi kështu, në Kosovë, sepse për një kohë ka dirigjuar Orkestrën e Filharmonisë Kosovës, dërsa nesër e hap edicionin e 9 të festivalit Tingujt e Flautit. Janë gati, është gati veprat, janë gati veprat të cilat do të luajnë nesër? Alors, comme on a commencé de parler, que vous êtes venu avant, vous connaissez la Philharmonie, comment vous voyez les préparations, est-ce que vous êtes prêts, comment ça va avec les nouvelles pièces et tout? Alors, je suis d'abord ravie d'être ici et de retrouver le Kosovo après 2 ans. C'est toujours un plaisir de travailler avec le Kosovo Philharmonique et avec le Festival de Flûte. Do me thonë, kjo shprehjet e gëzuar, fillimisht edhe nderume që është ftu nga festivali, është gjithë një kënaqësi, do me thonë, me qenë prezent, me punu me Filharmonin edhe sidomos me këtë rast me hap festivalin e Tingujt të Flautit. Alors on a travaillé beaucoup et intensément cette semaine. Nous avons encore 2 répétitions, puisqu'on travaillera aussi demain, pour être prêts pour le concert. Po, do me thonë, kemi punu mjaft shumë, ka qenë një kohë shumë intenzive gjatë kësaj jave. Ne kemi ende edhe 2, do me thonë, prova, nuk kemi përfundu, do me thonë, kemi ende... Sot edhe nesër, po besoj. Po, sot edhe nesër, kështu që do punojmë intensivisht për me përgatit programin. Voilà, je trouve très intéressant, c'est un honneur pour moi de diriger un jeune compositeur du Kosovo, Libur Njupollin, avec cette création mondiale qui regroupe, qui est d'abord en hommage, en l'honneur de la nouvelle armée du Kosovo. Do me thonë, përveç kësaj veçantia e këtij programi që është premiera e një prej veprave që këmë shkru unë në homazh të rastit të formimit të ushtrisë Kosovës, kjo do me thonë po thotë që është nder për të njëjtën kohë edhe me pas një element tri, një kompozitori tri në program, po të njëjtën kohë edhe një vepër që reprezenton diçka të veçantë për shtetin tonë. Et l'œuvre de Libur Njupollin est extrêmement intéressante parce que, justement, comme vous l'avez dit, elle inclut aussi la musique traditionnelle et un grand soliste de musique, un grand soliste interprétant le kaval.
Po, do me thonë përveç kësaj, për te thotë që është e veçantë, do me thonë të njëjtën kohë si që e folëm edhe ma heret që e përmenda që është instrumentisti njohur, folkloristi Shaqir Hoti, do me thonë të njëjtën kohë vepra përmban elementet tradicionale të Kosovës. Et Eremira Çitaku, qui est une flûtiste qui a une personnalité extrêmement intéressante aussi parce qu'elle expérimente beaucoup de styles différents. Po ashtu të njëjtën kohë është edhe veçantia me bashkëpunimit me Ermira Çitakun, siç e njohim edhe ne që është një personalitet i larmishëm edhe mjaft interesant kur vjen puna te zhvillimi stileve e i punëve kreative në muzikë. Donc le style d'écriture avec le Kosovo Philharmonique, qui est un orchestre symphonique de langage traditionnel académique, associé et arrivé à fusionner ces différents langages et styles donne un résultat extrêmement intéressant qu'il faut absolument écouter. Do me thonë, ju fton edhe gjithë publikun me pa këtë larmanie dhe këtë veçanti që shohim, do me thonë, në kombinim të stilit tradicional, po me një qasje pak ma moderne, sodit njëjtën kohë të bashkuar, do me thonë, me instrumentist edhe një orkestër që zakonisht në fakt lunë muzikë tradicionale, po që edhe në rastet caktume bën bashkëdyzime, bashkëveprime me njerëz të ndryshëm edhe me energji të ndryshme, kështu që ju fton fuqimisht me marrë pjesë në koncert. Voilà, je trouve aussi que c'est intéressant parce que ce sont des rencontres humaines. Moi, je suis aussi là à Pristina grâce à au soutien de l'ambassade de France qui soutient le festival et ma participation dans ce concert. Un flûtiste, Bülent Ecevil, un flûtiste turc, un compositeur kosovar, le Kosovo Philharmonique, Eremira Çitaku aussi. Donc voilà, ce sont des rencontres culturelles, des échanges qui sont positifs aussi pour le monde de l'art. Po, do me thonë, shprehet, do me thonë, e knaqun edhe ndërumet njëjtën kohë me pas rastin mi pa këto takime të energjive të ndryshme që si e përmend personaliteteve të ndryshme si që përmendëm që është flautisti Bülent Ecevil, njëjtën kohë Filharmonia e Kosovës, njëjtën kohë Ermira, vepra e re, do me thonë është një rast që në muzikë këto evenimente takojnë energji të ndryshme, pikërisht për këtë rast ajo është prej edhe falënderimin ndaj ambasadës Francës, i cila ka bërë të mundën po ashtu mi pas këto takime, do me thonë është diçka shumë e veçantë në festivalit që s'ndodhë zakonisht. Do me thonë, nesër do të kemi një koncert të larmishëm që do t'jetë shumë interesant. Po, nesër do të kemi pak edhe një udhëtim, do me thonë prej klasicizmit në romantizëm deri vepra e fundit që luhet është premiera që kam shkru. Vepra quhet Mag Hyllus, është... E ke shkru më herët, Libor? Jo, në fakt, kjo ka qenë, ka pas një kohë shumë pak më shkrujt, në fakt, sepse unë kom nisë me bo krejt tjetër çka për festival, kom nisë me bo një transkriptim një veprës që ka bo Ermira në lidhur me Shote Galicë, në fakt. E ka Ermira në albumin e saj të fundit një improvizim të inqizum me elektronik edhe flaut dedikuar në Shote Galicës, edhe më pat ftu me bo një transkriptim të inqizimit për orkestër edhe flaut. Unë kom fillu me punu edhe zakonisht qysh mundet me ndodhë me çdo proces kreativ, kom deviju në diçka tjetër edhe kom ftu Ermirën me idenë që po shkruaj diçka të re, se kjo veç është transformu në diçka tjetër edhe bashkë në atë kohë ke rasti i formimit të ushtrisë, kështu që mu duk e denj me bo diçka modeste prej anës teme për me të njëjtën kohë me e shënu festën tonë si popull për këtë rast. Së dyti do me thonë me komemoru krejt njerëz cilët
e kanë dhënë jetën për me pas këtë mundësinë asod, që është kjo pjesa e Shoqirhotit, domethënë vepra ndahet pikërisht në disa imazhe, domethënë është festa, është komemorimi i atyre që kanë dhënë jetën, edhe është një pasqyrë qysh kish mu dok ushtria. Domethënë është një farë marshi pak ma i zgjatur, një marsh pak ma original se standard. Zakonisht marshet e paraqesin vetëm ushtrinë, po unë mendoj që ne nuk e kemi rastin vish e kemi formu ushtrinë. Na e kemi kërku këto që një kohë gjatë si popull i dini krejt peripetësit që i kemi kalu, kështu që për na mendoj që është pak ma e veçantë, kështu që këmë bo një marsh pak ma original, ma të zgjatun për me shënu në mënyrë modeste këtë rast për neve. Kështu që vepra ka një mag hyllus, si që përmenda, kom shku me idenë me marë disa fjallë që vinë prej ilirishtës, ka shumë vepra që shkruan në shekullin 20 që vinë prej latinishtës, kështu që emrat ju lihen nga latinishtja, kështu që mu dok e udhës me gjetë njënën prej gjuhëve që është komplet pjesë e kësaj anet të Ballkanit ku është përdor edhe një pjesë e gjuhës tonë vjen po ashtu nga ilirishtja, kështu që mag është fjala domethënë madh. Hyllus është yll, kështu që mu dok një simbol i denjë edhe i mirë për mu përdor si një yll i madh, domethënë një lloj fuqie e re, e mbrojtjes pozitive. Interesant kjo. Detajet për koncertin nesër është në sallën e kuqe të Pallatit Rinis? Po, koncerti nesër është prej orës 8. Për publikun, apo se keni mendu këtë? Shqyqoni me qenë komplet sinqert, si zakonisht, dihet që Filharmonia, sidomos kur të lidhet me një festival, kërkesa shumë e madhe, biletat neve realisht na u kanë janë kry ditën e parë. Por mendoj që për njerëz që janë të interesum munden me ardhë edhe me pas jo domosdoshmërisht në shta vend në Ulse, por mund të ketë pjesë, është edhe pjesa kati i dytë i sallës kuqe, ku ato balkonat, me thonë, të sallës. Edhe e kam përshtypje që dhe prej nalë duket bukur ajo pjesa aty. Po të njëjtën kohë tash ndoshta kemi pas rastin mu pa prapë, sepse festivali e ka konceptin e shtrirë jo ditë mas dite, por në konceptin e ritualit çdo muaj. Do të thonë janë edhe 6 evente tjera ku njerëzit kanë rastin me pa instrumentistë ndryshëm edhe nga jashtë, edhe nga këtu, nga Çekia, nga vendet ndryshme. Në fund kemi edhe një premierë të operës në rastin e fundit, cilën unë kam shkrujt. Kështu që i ftoj njerëz me pas idenë ma të gjatë festivalit, nëse dojnë me ardhë këtu, let vinë, por edhe le ta mendojnë, i ftoj fuqimisht edhe me ndjek festivalin gjatë krejt muajve të ardhshëm. Pra festivali i radhës është pas një muaji? Eventi i radhës është pas një muaji. Koncerti i radhës? Po. Dhe kështu e keni menduar, çdo muaj nga një koncert? Po, do me thonë dikun rreth... Pse keni mendu kështu? Ma letë për juve, për organizim? Po, jënë qashtet organizative, ne edhim gjithë kush ka organizu festival këtu, si festivali Dam, si Re Muzika, etj. Për me bo një festival është një përprijekje e madhe, sidomos me gjendjen e vazhdueshme, ekonomike në botë, edhe gjendjen e recepcionit përgjithësit muzikës klasike. Unë mendoj personalisht edhe si koordinator, po edhe në bashkëpunim me drejtues të festivalit që duhet me provu qasje të reja, sepse tregu i një ndëgjimit edhe i konsumimit po ndronë, sidomos në muzikë klasike ka pësu shumë ndryshime dhe të vitet e fundit në botë, normalisht që ajo reflekton edhe të ne, pavarësisht që ne kemi një treg pak ma të vogël. Mendoj që është mirë me propozu forma
të ndryshme edhe kjo si funksion mendoj që ka me pas edhe rolin e vetë. Kur nuk është njëjtë me mendu për aspektet kohore mrenda një jave edhe mu përgadit psikisht për një javë me një koncert, si me u përgadit për disa muj. Edhe len hapsin mendoj për njerëz me pas qasje ma letë, me mendu, okej, është koncerti tjetër muj në arshëm, pe prenotoj nga sot ose... Mirë atëherë, Natali, Liburn, faleminderit shumë që keni ndarë kohë me u shoqëru me shikues të programit mëngjesit. Ishte kënaqësi dhe uroj që koncerti nesër shkojë ashtu siç ju e keni planifikuar dhe kuptohet edhe aktivitetet tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë. Merci. Po besoj që i ka mësuar disa fjalë, edhe pse pash që bisedën e kuptoj edhe në shqip. Vous avez appris de nouvelles mots? Quelques mots. Quelques mots. Faleminderit. Shi amri në koncert. Shihemi në koncert. Shihemi në koncert. Shumë mirë, perfekt, fenomenal. Faleminderit shumë. Faleminderit.